para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Çifti Luiz Ejlli dhe Kjara Tito pak muaj më parë janë bërë prindër të një vajze të quajtur Luna Marie Ejlli. Ata të dy po I shijojnë momentet e para së bashku me vajzen që po kujdesen pafund për të. Këngëtari Luiz Ejlli ka bërë një dedikim special për Luna Marie Ejllin dhe shprehet: "Nëse do të mund të shihni dhe të shishohun, atëherë ju jeni përgjigja e lutjeve të mia." Kjo foto rrëmbeu vëmendjen e ndjekësve, ku grumbulloi mira komente të ndryshme. Dhe fansat pan një Luiz tjetër, një Luiz të ndjeshëm, jo ashtu siç e kanë parë në përditshmërinë e tij, ku nuk I mungojnë batutat. Nga ana tjetër, një rikujtojmë se Luiz Ejlli lançoi një surprizë për fansat duke deklaruar se do të bëjë një bashkëpunim pas atij me Getoarin. Kësaj radhe do të jetë një bashkëpunim me Melinda Ademin. Thank you.